se kam me ty me Jonida Aliçkolli, Lei Kraja, Elios Shuli. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albania Radio. Ka bërë ato bukuroshat e përputhjes. Ka bërë bukuroshat. Kemi një sherr të përputhjes. Si çuditë. Me mua fol seriozisht, do të thosh për këtë ironi. Do bësh takim javën tjetër. Jo, ironisë bëmë ne ajo, sidomos të pekosh. Nga mënyra se ti përgjigjet në tërsinë e bëj një normal jam. Do të gjim. Do bësh takim. Unë jam kosovar. Ta komentosh Klodi Shala, kështu që unë të ngrej opa fare tani domethënë. Jo, my nair ta mos të do të bëj shumë ditë. Mua mos më shaj se unë nuk lejoj asnjë ritë të më shaj. Kjo ishte sharje. Morë me shabaja. Shumë mërzit ma i ky. Ishte sharje. Se këtu nuk mund të klasim bi këtyre se shumë rëmoj. Edha kam fart kja Klodiana në i herma. On të ngrej najer dhe Klodi. Ju nga korqa tha nuk ban me. Pa ne bëjmë krushima e berete. Po, ju shkodrant me korqa ne keni fiksim. Ja ta kja, si kaltra. Si kaltra. Kja vërtet ngrej najer me. Pa dhe on që i pesh me zonë e qem. Qa me dhe? Pa mirë mirë, ishte i ofenduar. A i shumë i ofenduar dhe iku nga studioja. Që di pra nuk parandodh që të ikë. Po çdo javë kemi një sketë të tillë në përputhën. Po, mërzitë dhe dalin nga studio. Po doni ju që vetë bëhet, mund të ishe për shembull opinioniste edhe në përputhën? E para se të them këtë, mu bën përshtypje vetë një person që ka dal e na sa shkthyma. Ajo studia. Kush? Ah, sa nuk e kapa. Kush e kuptan, e kuptan? Ai ka qendru besnik daljes te, na ka shkthyma në studia për takim 4 minutë. Kush është kemaj? A i ka dalë si burë. A i doli tek, po nuk u këthuje për të rrgjetur. Apre, nuk bani ma takim 4 minutë. Nuk bani takim. Personalisht, unë mu më kam propozu për me kemë opinioniste. Ba? Ne, po së prenova. Se? Se? Kërkova 5.000 ore për të atë. Shë, së bëhet. Edhe si të përgjitim për këtë ofertë që ti kërkove? Tanë suksese në jetë, së bëhet. Ta pa më thënë ma baj koncert recitalet e në pendenonje. Suksese në jetë edhe në të treve, se kemi pak publicitet dhe e kthehemi pas pak.